ditë shumë të quditëshme e presin këtë vënd të jash zakonë Dhe kështu, në Shqipëri, në studio Rivien, Kastrejot Qipi, falem derit. Falem derit është gjithë më si të intervistohë për prej të e. Falem që sa erë që ti më vjenë në mëndje, unë vetë kam një proces të quditëshme që, që më të shkonë, nuk më do të me gjithë, nuk më do të gjithë po më këthen shumë vite për para, euh, 89-90, ne prospinus kemi një mosh, po unë e kuptoj kur e shof vetën, nuk artikuloja thell. Në atë këtë ti ke bërë një deklarat që ka patur artikulim të thell. Dhe kjo kam jaftuar për mua gjithjetën që, si me thënë një shtys e, e brëndshme që ta konsideroj gjithashtu këna e si kur ti vjenë në studio. <të> uh, Qipi, këshu që... Falem dhe. dhe. Më rëdhët bëjtë të bëjty, disa pyetje që mendoj kanë një rëndësi për publikun në shtëpi, jo kur sheh programin, se do të shih bombarduar me programe gjithandaj, por në Facebook kur ka kohë dhe gjejnë e ndërtojnë me duke me klipe, a, duke të si me soundbites, bites, si me batuta e kështu Tani ne po i futemi fushatës elektorale dhe këtu e, e, po përballen dy njerëz, Eriovelia dhe Belind Kulliçi. Mesazh për mesazh, narrativ për narrativ. Uh, një njeri i zakonshëm, i kulturuar ose jo, në Tiran, si mund të kuptoj cili nga të dy ka më shumë vlerë të asaj që qëhet e mira me e madhe publike? Shiko me prestin të faktit që Erion Veliaj si shumë nga ata që përbëjnë të ashtu kjuajtërën Rilindja, aktuale shqiptare e kanë mbushur dhe dertën kupën disa herë dhe duhet kishë njëkur me kohë, Përveç kësaj mua nuk më bën asgjë të interesuar për këtë garë. Në ofertën politike në Shqipëri, sipas shikimit tim nuk ka asnjë gjë të re. Ne kemi një Big Brother të madh politik që po na ushqen me çumçakis për mendjen, pra me informacion të pavlerë dhe me debatet të pavlera, ndërkohë që ne po humbasim pikturën e madhe. Ato që po ndodh në botë që padyshim influencon edhe në Shqipëri, po ne nuk i ndiejm sepse nuk i dimë pasojat. Nëse shojmë të gjithë loja në madhe globale, kjo loja shqiptare është një big brother pa pikën e interesit. Dhe në këtë mes, uh, në qofë se do të kësha bërë pëtjen, në qofë se do kështë mundësi të jepje një zgjidhje, cila do kështë e qëna jo? Zgjidhjen unë kam propozuar që në vidin 2018 me një shkrim në gazetën Panorama, vazhdoj të tim shoj asaj, bindje shumë të fort që kam, që në Shqipëri duhet një kushtetut e re dhe tre vitet e fundit më kanë bindur që nuk është vetëm Shqipëria që ka nevojë për një kushtetutë të re, por janë që të gjitha vendet e perëndimit. Për mua demokracia profesuese, siç e kemi njohur deri më sot, kapitalizmi i ashtu quajtur i ekonomisë së tregut, siç e kemi njohur deri sot, kanë marrë fund. Globalizmi i ka korruptuar të dyja, u kanë zier kallajin. Tani ka ardhur koha që të shtypet butoni reset, po jo butoni reset i Klaus Schwab, një buton reset që e shtypin popullit që ndërtojnë marrëveshjet të reja sociale, ku shtetuta të reja, dhe fillen të konceptojnë një kapitalizm kretë ndryshën nga ky që kemi një orderim sotë. Në ka për shumë për shtypje herë në kaluar, ne bëm një, një sondë përshka këti informacioneve për të kuptuar Kohezionin e brëndshëm të shqoqëris Vatra, një shqoqëri e rëndësishme për qështjet shqiptare gjithandej, mm -hmm. kanë kontribuar me pasion gjyshër, babalar, njërësit që janë sot atje, që janë qytetar, amerikano-shqiptar, e këshumëra radhë, që vërtetoj në një kuptim, atë perceptimin që në Shqipëri ku ka shqiptar, ata ndajën gjithmonë në gjysës e në shtatsh, janë një piesë kundër tjetrit, dhe nga kjo... Uh, ndërkohë më kaluan emra të tjerë në mendje, Alibea i ndoshta, e shumë të tjerë ose brenda Partisë Socialiste, njerëz që kanë shkuar, kanë luftuar ose i kanë stigmatizuar. Ë uh, ai koncepti i armikut në Shqipëri, pra një njerëz që mendon, një njerëz që vepron në një mënyrë të caktuar, i cili të cilit i i, i thuhet ose nuk i thuhet, uh, që është në një kuptim armik i të mirës publike. Uh, të tregon ty kjo në një sens që Shqipëria nuk pa avancon në mënyrë moderne, në mënyrë nëse si përbalon, si më të tjetëri, i cili është ashtu si që ka qefa, a i mund tjetë ekstravagant, mund tjetë flëmbojen, mund tjetë uh, hajvan, mund tjetë të përdo narcisistë të të ka pranuar, po të tjerët me në Jo, naturisht e Shqipëria ka problemet më dha. Nga vidi 2008 e këtej, unë mendoj që Shqipëria ka bërëve vëtë hapa pas në drejtim të demokratizimit. Nuk ka bërë më hapa para. Por, si që thash, në këto moment, unë shokë që në të gjithë përëndimin, atë që drejt dje është quajtë si hapsire e liris dhe demokracis e drejtave të njeriut, ka një kriz të thell të demokracis. Shqipria të duke të pamundur për të bërë rrithemenim e Republikës? Jo, Shqipria duhet të bëjtë dhe duhet të bëjtë për vetën e vetë, sepse nuk do vjen të huajtë në e bëjnë. Por nga në tjetër, Shqiptarët nuk duhet të dijen shumë në faj, nuk duhet të dijen shumë inferior, sepse 2-3 vitet e fundit kanë të se probleme me perceptimin e liris, probleme të balancës me diskomfortit personal dhe sakrificës për të mirën e përgjusme, të mbrojtës institucioneve nga korruptimi i brendshëm, kanë të gjitha vendet e përëndimit. Pra ndaj në këtë sens, shqiptarët nuk duhet në dijenë sot totalisht e pa për të pa aftë për të bërë fatin e tyre, sepse ka ardhur koha që se cili kompë në Europë dhe në përëndimit duhet marë fatin e vetë ndorë. Për parëse të dojë ty një pyetje personale të cilën do të të duhet që ta bëj në televizion dhe kam vendosur ta bëj sot më shumë për të qartësuar vetën e të tjerët në raport me ato që përfaqësojmë në një moment ose në të gjitha momentet. Do të bëj një pyetje që ka të bëjë me me ngjarjen që ndodhi uh, kryetari i Bashkisë së Tiranës, nxori identitetin o atë që ka menduar ai që është identiteti i dy faqeve të cilat në hapësirën online <coughs> bëjnë qëndrime kundër tij, nuk e pëlqejnë, thonë gjëra që do dë të thonë që tregojnë që janë kundër e kështu me radh, pastaj a i shoqata europiane e gazetarëve ndikoj, kretari bashkisi edhe a përgjigje atyre, në, jashtë vëndit, duke dhe në që ju jeni të paguar, ose nuk veproni mirë, ose nuk e kuptoni realitetin Shqipëri, ose nuk broni palët që duhet. Të përton, mund të alecosh si, si të duash në këtë, në këtë vënd ku zakonisht përcaktimet precize mungojnë her pasere. Këtu më, më, më bënd të të pyës pak për e, qëndrimin opozitar. Shiko, kur një njëri është opozitar, a i shef me interes, me empati, me vëmëndje, aksionin e opozitës. Kër a i shërben për shtetit, thjesht i shërben për Njerëzit që i shërben për janë antipatik, kam kuptuar unë, ata nuk të shmojnë, edhe në kone e nazizmit e fashizmit, po të ishe me pushtuzit, ti zjojnë antipatik. Komunizmet. Por këtu, po përpikjen të pikturojnë keq edhe njerëzit që janë opozitar dhe punojnë një institucione opozitare në një kuptim të duket kjo një loj uh, padrejtësia apo uh, të gjithë janë të këshi kundrejt të gjithëve? Êshtë e vërtet që opozita qysh nga viti 2013 është stigmatizuar, demonizuar, përbaltur, sulmuar, aguzuar sa kur në të njëherë të pak të ministerin e këti vendi. Unë nuk majmë mend opozit më sulmuar se sa kjo, nga, nga media dhe nga ti që kështu nga personat publik, njerëzit që bëjnë lajmë në për portale apo në për media kur, kur bëjnë deklaratë. Uh, pa dyshim që ka qenë e të lufta që i është bërë opozitës, e pandershme, ndërshme, pa dyshim që ka qenë e pa ka qenë duke përdorur makinacione, duke përdorur uh, elementë të shtetit që shkonë gjithmonë e për, të, për drejt autoritarizmit nga institucionet kapura, media fatkesisht kapura, me gjitha të, unë mendoj se fatkesisht opozita për kontribon edhe vetë në në vajden e saj në këtë qoshe ringu ta aqyuan kështu në mënyrë metaforike, ku së mëjnë të gjithë, sepse ata që do duhet ishin bështetës të fort të opozitës, unë apo njërës të tjerë që nuk kemi interesa me, me rilindjet, për kundra si jemi gratat, në ngratat të shpadu nga rilindja, do duhet ta mështesin fuqimisht, nuk e mështesin së nuk shohim të opozita një alternativ. Prandaj ta fillova me, me, me këtë kornizën e Big Brotherit, që është një dhëmë ku bëhen thashethe me dhe intriga dhe, dhe lafet kota, ndërkohë që filmi i madh ndodh jashtë kësaj dhome. Në të gjitha këto zhvillime që po ndodhin sot në në Europë, në Perëndim, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, në Kanada, unë nuk e shoh gjë kundi opozitën shqiptare të në ndryshën qendrim nga qeveria. Unë nuk shoh të ketë një alternativë tjetër, për shembull unë përmenda kushtetutën. Kam shkuar me kënaqësi më të madhe në takimin që thirri Berisha në Mosgaboj në ditët e fundit të qershorit të vitit kaluar dhe pasaj edhe në një takim në datën në Mosgaboj ka qenë 2 korrik, diçka si 4-5 dit më vonë. Dhe kam insistuar atoj që une kam bindje personale, pa një kushtetut e re, nuk kemi që flasim. Kushtetuta nuk bëhet sot me nesër, nuk miratohet do të asë sot, asë nesër, as pas nesër, pa ardhur opozitan pushtet, sepse nuk e lejon kjo. Kjo ma është të sigur që kjo ma gjëranës të të pengoj. Por ama për kushtetutën fillon të punojë sot. Jo vetëm kaq, po ti pret që të paktën opozita të japi një garanci që thotë nëse ne do vim në pushtet, do të merremi me kushtetutën. Jo, po mua nuk më mjaftojnë më fjalët. Okej. Okay. Sepse me fjalë jam gopër me Lulzim Bashën 8 vjet në opozit. Ai vetëm premtonte, premtonte pa dogan, ç'të doje ti, madje ta firmoste dhe nuk e mbante. Fasin. Berisha për... e premtoi, nuk ka bërë asgjë po vjen viti nuk ka asë një veprim konkret drejt një kushtetur të tre. Shko, flasin pak për qëndrimin kunder. Qëndrimi kunder e, i njerëzve të njohur, i njerëzve të panjohur, i njerëzve të medjas, i njerëzve të segmenteve të ndryshme të komunikimit publik, është një qëndrim e, i cili pakuet me një kosto personale. Si më thënë, ti nuk mund të, të punosh i qetë në për televizione, po t'i është kunder. Të mërzisin të eqin nga puna, ose të stigmatizojnë, Ta mërzizin jetën në një, një kuptim. Mirë po, e, e ta kuptoj o mundohem, o përpichem ta kuptoj, pa dyshim që i japë të qithë hapsiren në program, sepse mendoj që uh, sot liria ka një rëndësi shumë të dhe liria e të shprejurit, edhe kur nuk na vjen mirë, o, ose nuk mendojm ne ashtu si që flasin njërës në televizion, po ka rëndësi që ata të shprejë. Me gjitha të uh, ndjej që ti ke një uh, elhelikë kundështare interesante. Mirë po, nuk e ti saj i drejt jam, do të bëj një pyetje në fund, po, po. pra do të vëj një pikpytje që, që të mos bëj përcaktim. Mirë po, a je kundër të gjithve dhe gjatë gjithë kohës, si me thënë, është kontra e vërtet, i kontra nuk mund të them se a i që të e mulej vetë atë sport, <laughs> por, por, pra për shëmbull, je pro zotit velia i në tira? Kurse si jo, Mirë po ndoshta nuk të pëlqen Belind Kolliçi? Nuk më entuziazmon fare. Nuk po thot asgjë. Pambarsisht se nuk të entuziazmon, nga pikpamja e nivelit kulturor dhe të analizës fine që ke, a nuk do duhet të bësh disa kapërcime individuale për ta mbështetur ato djalë? Sh... Jo, sepse sepse ai djalë dhe gjithë partia e tij kanë pasur dhe kanë ende të gjithë kohën e mjaftueshme dhe mundësitë e mjaftueshme për të shprehur se çfarë do të bëjmë ndryshe në Tiranë dhe në Shqipëri dhe nuk po e bëjnë. Tani kanun, kur, kanun, kur ne kanë mundësinë vet keni parë për të shprehur pa patjetër, pse jo? Unë e thash, rasti ishte ky, Berisha në fund të takimit mund drejtua me emër. Ke shumë të drejtë zoti Filani, duhet të fillojmë me kushtetutën. 10 muaj nuk ka ndodhur. Tani kur un kam 8 vjet përvojë me lulin që gënjen dhe nuk i mban premtimet. Ti jepëm ton fare, do bësh gjë? Shiko, do të bëj një pyetje që në në përfundimin e bisedës sonë do të bëj një pyetje që ja kam bërë mbanjanit. Shiko, kjo qytet është zvogëluar dhe njerëzit e njerëzit e mirë na kanë ikur, natyrisht kanë ngelur njerëz të mirë gjithashtu këtu, por megjithatë ti ndjen që është një qytet i vogël e njerëzve që artikulojnë, që kanë fuqi analize ose që janë disi të ndryshëm, por ama nuk nuk ju ka ikur entuziazmi për tu marrë me problemet me çështjet e Shqipërisë. Uh, si do t'ishte energjizuar uh, kasëriot ti, qar mund të ndodhe një gjë, për shëmu, të të kishin propozuar, të kisha marrë pjesë një grupë pune brënda opozitas, të të kishin caktuar një detyr brënda opozitas, si me thënë, uh, le të bëhemi të qilë të rëdër në fundë, si me thënë, ti do kisha qef të të kishin marrë në konsiderat, ti ke një loj, ti ke një loj, e, ke një sentiment relativisht e, e, të të hidhëruar në raport me mënyrën se si sillen me ty? Jo. Un për hir të vërtetës kam pasur ftesë nga nga Lul Basha, e kam refuzuar, do të refuzoj çdo lloj ftese nga çila do parti, nga ato parti që ne kemi sot, sepse bindja ime absolute është që këto parti i përkasin modelit vjetër. Dhe unë nuk do jam kur antar i një partie të tillë. Nëse unë do të jem do njëherë antarë një partije, do të jem të partije një modeli kretë tjetër, ku kretari është i barabart, i pari mes të barabartve, primës interpares, ku është zëdhënës i partijës, jo vendim marës i partijës, që këtu fillon për të më sfolur të sanjës e së punë bëjmë gjithë shpegimin e filozofisë politike, po me afton kaxë, një parti ku kretari është vetëm zëdhënës. Ti i ke numre e telefonit si gazetari që je dhe e thret për dënë opinion, pa e nuk mund të flasë për gjera që nuk i ka diskutuar dhe nuk i ka vendosë u kjo është alfa, pastaj duan natyrisht edhe shumë gjëra tjera që unë të kandidesëm të, të merrem me politikë. Opozitës unë kam ofruar sin sinqon e Lulbashës, sinqon e Saliberishës, bashkëpunim pa kushte dhe pa pagesë. Fillimisht vitet e para mendoja që isha i vlefshëm, po të më thristin për të dhënë ndime për programin në fushën e kulturës, nuk më thënë kurr. Po s'ka të bëj kjo, unë nuk e se e, e bojkotova lullin sepse nuk më thriti të bëj programin e kulturës. Divorcë për Lulin ka ardhur shumë vonë kur unë pas që ai bënte çmos për të përçar aleancën për teatrin. Berisha si kam thënë tjetër gjë, të duhet të filluar debati kombëtar për kushtetutën. Dhe duhet bërë për ditë me njerëz majtas e djathtas, me parti pa parti që kanë qenë ndonjëherë apo që s'kan qenë kurrë ndonjëherë në partisë puna ime. Dhe debati ti ti hapur publik. Natyrisht në këtë debatun do të dohet të merrja pjesë, por nuk do ta drejtoja unë, dhe aq më pak të merrja unë rolin e drejtuesit në të gjithë këtë proces apo projekt të opozitës. Nuk mund të të mështë të bëj një pjetje të fundit. Sa të më kështë dhe Dhe të them që në ndërko ka kaluar 30 e ca vjetë, të me thënë mund të pak të 25 vjetë kër Shqipëria ndryshoj. Dhe ka kaluar më shumë kohë kohëtejës sa kohë andej. Uh, kishim shumë shpresa ne. Shqipëria është bërë e shumëtuar momente caktuara por që ne nuk kemi mundësi të gjejmë një vend tjetër, nuk mund të jetojmë jashtë shtetit, ne do jetojmë këtu dhe do shohim Shqipërinë ashtu siç është duke e dashur në një kuptim pa kushte. Ë mendon që do bëhet më mirë apo kohët e turbullta janë përpara nesh. Nga nga e, gjithë procesi është i sigurt, që kohët e turbullta janë përpara, kjo është e sigurt, unë mendoj që ka filluar lufta e tretë botërore. A do të përfundojë kjo luftë me një revolucion demokratik në barë botrorë, pra dëshdo shtetit ku kombi, kombi e theksoj felen kombi, jo shuqëria, merë në dorë fatet e veta dhe rrithë e melon demokraci, në rrithë e melon republikat me kushtetuta të tjere, ja. apo do të përfundoj kjo me një hapsir të globalizuar pa kufi, pa kombe, ku njerëzit këthehen në, në algoritme digitali, ku janë vetëm numra, ku jemi sklevër pa kur farë të drejte, sepse është ndërtuar një shëqëri pa para të thata, pra e që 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 anglisht cashless society, dhe ku ne kemi humbur çdo të drejtë në emër të të mirës për përgjithshme, qoftë kjo mbretëria e planetit, mbretëria e kafshëve apo idiotësira të tilla si kjo. Kjo mbetet për të parë. Unë ndryshe do të luftoj për të parën. Do të luftoj që shqiptarët të bëjnë në Shqipëri dhe të ndihmojmë ai sa na ne që në gjithë botën kombet të marrin në dorë fatin e tyre. Tu amarrin elitave globaliste më vjenë mishë, je në studio. Gjithmonë mokë në me <laughs> pjere dhe tua. Kastër e qepi. Të dashë të një shëkues, mas pak minutash vjenë Erion Zaloshnja.